Mungesa e prodhimit vendas të qepës ka bërë që tregtarët të shesin mall të importuar nga jashtë vendit, kryesisht nga Egjipti. Kjo ka bërë që çmimi të dyfishohet brenda pak ditësh, ndërsa 1 kg qep në Elbasan nuk shitet nën 150 lekë. Po çka pensionistë me 100.000 lekë marrin? O shumë e pallushme, që në pitë këtë, që në pitë, ama, jo për të pasë për kjo, jetë të matja, kësë radezi. Për faqët zësë, që 1.500 lekë një kile qepë. Jo vetëm qepë, po të gjithë, në të përime, që ka vrishma, gjithë, që shtrejtë, gjithë. Tregtarët e fruta perimeve në Elbasan thonë se kjo vjen si pasoj mungesave në tregun vendas. Me rritjen e çmimit të këtij produkti ata shprehen se shitjet janë më të pakta. E shikon pyesin dhe ikin, marrin na 2 kokra qep, na 1 e qepa duan dorë ashtu. Po shih se janë vetë e blen 1400, 1500 lekë me shumicë, nuk shitet kalbet aty, ja kaq. 1350 lekë me shumicë. Nuk ka fitim fare, as i lekë fitim s'marrin. Nga vjen kjo qep? Kjo vjen nga Egjipti. Ja unë me këtë qep mund 3 dit, 4 dit, 5 dit, e mora sot, a javë, po pse lekë është aji, fitimi 100 lekë. Ndërko, që prej periudës e pandemis, produktet e shportës kanë pësuar një rritje të ndjeshme në çmim. Për qytetarët, rritja e çmimeve është e patolerueshme, tërsa janë detyruar që shumë prej tyre të reduktojnë blerjet.